Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! A bit mi e kuaj një shtoni këte e rëzë gjdo ditë në kafen të uaj për të kuruar këtë shëmundje. Kafeja është pa dyshim një nga pjetë më të njohura në botë. Përveç përfitimeve të saj energjike, ajo mund të mbrojë kundur njësër problemesh dhe një filxhan i kafes që pije çdo ditë i ofron shumë antioksidant, më shumë se sa çaji i jeshil, frutat dhe perimet. Studimet e Healthline kanë provuar këto përfitime. Përveç kësaj ajo është një burim i mirë i kaliumit dhe vitaminës B. Vetëm sigurohuni që të mos kaloni 4 filxhan ose 400 mg kafeinë në ditë. Siguroni qëfar do të thotë nëse mund të qoni efektet e dobishme të kafes një hap më te duke shtuar njërës të vetme në tërë. Kafeja e shafranit të indis është të plot me antioksidan dhe komponent bioaktiv që më shëndetin optimal. Kurkumin, përbërsi aktiv në shafranin e indis, lufton stresin oksidativ dhe inflamacionin. Shpjegohet në një përmledhje të vitit 2017 të botuar në revitës të në futs. Shkendalë besoj nëse mund të zvogëloni dhimbje në artritit të përmirsoni lipidet e gjako dhe të rris një fuqin e truri. Në fakt duket se është veçanërisht e dobishme për njerëzit me artrit, sëmundje inflamatore, kolesterol të lartë dhe sindromën metabolike. Por si të bëni kafen me shafranin në indis në shtëpinë të uaj. Kjo e është të përgjithisht e sikur, por nuk absorbohet plotësisht nga trupi. Piperina për bërsti aktiv në piperin e zi mund të rrisë edhe biodisponilitetin e kurkuminës deri në 2000%, që do të thotë se duhet të shtoni edhe shafranin e indiz dhe piperin e zi në kafen tuaj të, të mëngjesit. Filoni me një dozë të voglë si për shumull 500 mg kurkumin në dit dhe punoni deri në 1000 mg në dit. Pluri pastri shafranit të indiz përmare 3.14% kurkumin ndaj peshës dhe përpichoni që të mos nëryshoni nga marka në mark në mënyrë që të mos umbis një vlerat e tyre për organizmin tuaj. Kafeja ka një ndikim pozitiv në organizmin tonë nëse konsumohet, a i sa duhet dhe kjo është vërtetuar edhe shkencërisht. Mirë po, nuk mund të themi të një të njërë një një nëse ju e konsumoni atë, më shumë se sa nevojitet. Të pirit shumë kafe shkakton dëme serioze në shëndetin të uajsi. Arahjet të qregullta të zemrës, pa gjumësi, rritet të tensionit si edhe maramëndje. 300 deri në 400 mg kafe është e mjaftueshme, duke mos e kaluar këtë limit, ju evitoni shumë probleme shëndetësore. Kafeina klasifikohet si stimulant pas i rrit adrenalinën në trupin tuaj, dhe nëse përdorni atë në sasi të vogla, do të ndjeni më të relaksuar. Për të fokusuar më shumë në dietën tuaj ushqimore, nuk duhet të teproni me konsumimin e kafes në mënyrë që të mos dëmtoni as shëndetin tuaj. Studimet e fundit ka në të reguar për përfitimet të shumëta të kafes. Një studim ka zbuluar se kafeja e mëngjesit, dihmo në përmjërstimin e kujtesës, largon stresin për andalon së mundjet e tjera trupore. Gjetë një studimit të fundit u monitoruan një receptor në tru që filloj të do me kalimin e moshës dhe me rritja në niveleve të stresit. Me kalimin e kohës në trurin tonë fillon të rritet në umri hormoneve të stresit. Kjo proces ka një efekt të dëmshëm në memorien tonë. Vlontim shkencore nga Instituti i Kërkimeve Franceze INSERM e nëzit këtë proces të plakjes të këmi. Ata më pas u dha në tyre kafein, që blokoj dhe mbroj receptorët e lidhur me motion dhe me stresin. Në fund studimit u vore një stabilitet i gjendjes mendore, kjo eksperiment mund të përdoret nga studimet dhe tjera në lidhje me shëndetin mendor. Një tjetër studimi publikuar nga revista ndërkomtare e sëmundjeve, tregoj se konsumi kafe sule rezikun për të prekur nga problemet dhe trurit. Vullëntime shkencore në zorën në pa lidhjen mes konsumit të kafes dhe qajt jeshil, si dhe krasua ato me të me simptomat e zhvillimit të sëmundjeve në tru. Mi disë qajt jeshil dhe tumorit në tru nuk u vëre as një dhoj lidhje, nërsa kafeja kishte ullo reziku në zhvillimit të tumorit në tru te popullësia e që e konsumon të atë të citoj studimi. Të pish kafe në mënyrë të moderuar, bënë më mirë, për 3 ose 4 filgjarë në ditë mund të sjedhin të mira për shëndetin duaj. Kjo është në fakt një rishikimi të më i studimeve kryesore nga BMG që ka zbuluar një rezik më të ullet për sëmundit e mëlqis, disa lojeve të sëmundive të infarktit, pavarësi se kërkimet nuk mund të provoj nëse kafeja shkako i kësaj. Si do qoftë, ka shumë kafe që mund të ndikoj edhe në gjëndjen të uaj shëndetsure. Shumë kafe i në gjështat zanis është dëmshme, prandaj duhet të tregojnë të, të kujdeshë me pjejën e saj gjatë periullës kur jeni shtat zan. Ekspertë të thonë se njerëzit nuk duhet të fillojnë në topin e kafe për arsye shëndetësore, por për të parandaluar një sër problemesh dhe për të shijuar vlerat e saj. Kërkuesit e Universitetit të Southampton mblodhën të dhënat për pasojën e kafes në të gjitha aspektet e trupit njerëzor, duke marrë në konsiderat më shumë se 200 studime, shumica e të cilave thjesht ishte vëzhguese. Krasuar me ata që nuk pinin kafe, ata që pinin 3 filxhan kafe në ditë, duket se kanë më pak rrezik të preken nga problemet e zemrës ose të vdisnin prej tyre. Përfitime më të mëdha nga konsumimi i kafes shihet në rrezikun e reduktimit të mëlçisë, përfshirë këtu edhe ato të rënda të trupit. Si do qovë studimi i Universitetit të Southampton nuk janë në gjëndi të konfirmojnë se sa sa është të sasje e konsumimit të kafes që bëndalimin e këtyre problemeve. Faktorit të tjilë dhe si mosha, pirja ose jo e duanit, ushtrimet fizike të tjera ka në ndikimet të drejt për drejta. Si do qoftë, përfundimet janë në një linjë me disa studimet të tjera të kove të fundit, si pas të cilave, pirja e kafes nuk shkakton probleme. Ka një balancë të rezicjeve në jetë më të mirë në konsumimin e moderuar të kafes, duke se prevaloj në mbi rezicjet, thonë kërkuesit. Ata rekomandojnë që gratë shtatë zanën të mos konsumojnë më shumë së dy kafe në ditë dhe një filxan kafe ekspres si pas një sasije mund të shkaktojë probleme. Për të rritur e dhe tjerë, kjo sasije moderuar e kafes është e barabart me 400 mg në ditë ose 3-4 në 4 filxan kafeje, por kjo ka të bëjë gjithmonë me gjëndjëntu e shëndetësore dhe nuk dhe, dhe të te proni me përdorimin e saj. Gjëtë shekullit kulitër shtatë të ndjetë, pire e kafes dërnojnë me vdek Në atë kohë, besoj se kafeja kishte efektet të ndryshme në mëndje, për fatë të mirë, ne nuk mund të pinë kafe sa të duham, dhe shumë lojshmëria e përbërsve që përmban është të provuar se ndikon drejt për së drejti në shëndetin tonë. Por ende ka diskutime rrë dhe se sa kafe është e sigur për të upirë gjatë një dite. Por sa fil gjan kafe, jeni të mundur që të konsumoni dhe a është mënyra e duhur se si e konsumoni. Sasia e duhur e kafes ndikon edhe në zemrën tuaj. Një grup shkencëtarësh nga Gjermania ka zbuluar se kafeina bën që qelizat nejë në enë të kuqe të gjakut të reagojnë në një mënyrë të caktuar. Përmirësojnë në mënyrën e funksionit të këtyre qelizave dhe i bëjnë ato të performojnë në si të reja. Studiuesit besojnë në sesasja optimale e kafes që na duhet për të mbajtur zemrën më të re, për më gjatë është rreth 4 filxhan në ditë. Konsumatorët e kafes jetojnë më gjatë. Gjatë viteve studiuesit ka në vërejtur se konsumi regull t'i kafes ka më pak të njarë të preket nga kushtet të ndryshme shëndecore. Lista këtu përfshindet së mundit e zemrës, goditje në tru, lëndime, së mundit të frimëmarjes, infekcione dhe diabe. Një studim masiv i 400.000 personave në Shëbëa zvulloj se njerëzit që pinë kafe qdo djetë kishin më pak të njarë të vdisni nga një një shkak se njerëzit që ndërprisnin kafeinën. Njerëzit që pinë rregullisht shumë kafe mund të pësoj në disa ndërlikime shëndetësore. Pirja e më shumë se 6 filxhan kafe ekspres çdo ditë mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve në zemër deri në 22%, sipas këtij studimi. Nëse jeni duke pirë më shumë se 6 filxhan kafe në ditë, nuk është vetëm kafeina që mund t'jetë dëmshme për shëndetin tuaj. Shumë adhurues të kafes ngarkojnë në pijet e tyre me sheqer dhe krem, që shkaktojnë kalori dhe yndyrë, të cilat nga ana tjetër shkaktojnë komplikacione të mundshme shëndetësore. Është vërte e vërtetë që sasia e duhur e kafes së zezë zvogëlon rrezikun e diabetit, por duke shtuar mëlsues krem ose aromatizues, mund të rrisni nivelin e sheqerit në gjak duhet të bëni gjithashtu edhe shumë kërkime mbi gjëndjen të uaj shëndecore në mënyrë që të kuptoni nëse keni probleme nga konsumimi saj ose jo. Duhet të keni parasy se kafeja nuk është burimi vetëm i kafeinës. Kafeinën mund të gjeni në qajra ose ushime të tjera, andaj duhet të tregojni më të vëmën që ndaj astaj që keni zjedhur të konsumoni për të mos e dëmduar organizmin të uaj dhe për të mos kapur efektet anësore të kafes në shëndet. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos të zvëndësojnë në këshillat nga mjeku i uaj ose ofruese i si kujdesi të uaj shëndetësorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbullojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në dërve primet ose efektet e tyre të negative në shëndetin të uaj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do e informohen dhe miq të tu.